Jo vetëm e kushtueshme, por edhe e vështirë për të gjetur. Prodhimi energjisë elektrike nuk është i mjaftueshëm për të mbuluar nevojat për konsum, jo vetëm në Shqipëri, por në mbar botën, sidomos në kushtet e luftës në Ukrainë, ku Rusia plotëson 35-40% të nevojave të Evropës me gaz, por cilat janë mënyrat më të mira për të kursyer energji e për të shmangur faturat e kripura, ku 1 megawatt po blihet me 524 euro në bursën ndërkombëtare. Më shumë se 50% e konsumit të energjisë në Shqipëri përdoret për kondicionerin në dimër e verë, si dhe për gatim. Për të mos shpenzuar shumë, kondicioneri duhet të mbahet në temperatura stabil 20 gradë Celsius në dimër e deri në 25 gradë Celsius në verë. Termoizolimi është një nga masat që duhet të merret nga familjet. Sipas ekspertëve, sa më i izoluar të jetë apartamenti, aq më gjatë e ruan nxehtësinë apo freskinë. Nëse përdorni llampat fluorescente në vend të atyre inkandeshente, konsumi i energjisë është më i ulët. Për të kursyer shumë thjesht mjafton të fiken dritat në shtëpi apo në ambientet e jashtme kur nuk janë të domosdoshme. Sa i takon pajisjeve elektroshtëpiake, është e këshillueshme të blihen ato me teknologji inverter, që shpenzon më pak energji, por në raste të tjera, mjafton për shembull që të mos lihet hapur dera e frigoriferit. Edhe në përdorimin e lavatriçes, ekspertët këshillojnë që të mos përdoret në rastet kur nuk është e mbushur plotësisht, rrobat mund të lahen edhe me ujë të ftohtë në programin e larjes me dorë. Fikni dushin kur nuk jeni në shtëpi. E njëjta gjë këshillohet edhe për televizorin, kompjuterin apo pajisjet e tjera. Kursimi duhet të nisë që nga administrata që në momente të panevojshme të fikin dritat, kompjuterat apo kondicionerët. Ekspertët sugjerojnë të merren masa inteligjente edhe për ndriçimin në rrugë. Ndriçimi i rrugëve të ndryshme, pa diskutim, ose mund të ulet, ose mund të ndërpritet, madje pikërisht është momenti për të filluar me masa inteligjente. Për shembull, gjithë ne kemi qenë qytetar kudo nëpër qytetet e Evropës dhe dimë që dritat e qytetit bien gjatë natës, nuk mbeten konstante. Madje disa bien fare dhe vetëm kur ndjejnë që ka nëpërmjet sensorëve ka kalimtar, atëherë ngrihet një edhe ajo madje lëviz ku ka përqendrim të qytetarëve që kalojnë. Bizneset e kanë më të vështirë kursimin e energjisë pasi nuk mund t'i fikin dot makineritë. Alternative vetme mbetet përdorimi i burimeve të rinovueshme.